dy deputet, një i Partisë Demokratike dhe një i Partisë Socialiste janë paraqitur në SPAK. Deputeti Partisë Socialiste Jurgis Cyrbja është paraqitur në prokurinë e posaçme. Burime bëj me dije se ligjvënësi socialist është pyetur nga SPAK për një kallëzim të Edi Palokës në zgjedhjet e 2021-shit. Paloka akuzonte për shpërdorim detyre në kohën kur drejtonte hipotekën e Durrësit. Në atë kohë drejtues politik i qarku Durrës Edi Paloka ka çuar në SPAK deputetin aktual për shpërdorim detyre për firmosjen brenda të njëjtës ditë të dy praktikave për të njëjtën pronë, por në dy emra të ndryshëm, duke realizuar kështu mbi vendosje prone. Ndër të tjera në prokurinë e posaçme është paraqitur dhe deputeti i Partisë Demokratike Isuf Çela. Çela është thirrur si person që ka djeni për dosjen Toyota Yaris. Këto janë në dosje më herët, janë lëshuar disa urdhër arreste. Një sër njerëzish të politikës dhe drejtësisë përmenden në këtë dosje si persona që mund të kenë ndikuar apo mund të kenë djeni. Policia konstatoi një shumë prej 3.4 milion euro në një makinë tip Toyota Yaris në qershorin e vitit 2018 në portin e Durrësit. Shuma u futi legalisht dhe dyshohet nga SPAK se janë para të ardhura nga një aktiviteti palishëm në Belgjik.